Rezultatet e shkëlqyera që atleti Izmir Smailaj ka arritur gjatë vitit 2016 nuk do të mbesin me aq. Trajneri i tij Vildan Tufi, duke folur në emër të sportistit që stërvit, ka premtuar rezultate të larta edhe këtë vit, shoqëruar këto me rezultate të reja në disiplinat sportive ku garon. Njëkohësisht ai ka bërë thirrje për më shumë mbështetje sepse kemi të bëjmë me një sportist të përmasave botërore. Rezultatet e Izmirit ishin stimul edhe për vitin e ardhshëm. Edhe me thënë drejtën, pritet që mas kampionatit evropian të atletikës, ose mbas olimpiadës, ose edhe para olimpiadet, ta kishim një takim edhe me kryetaren e bashkisë, ndoshta edhe me gjithë këshillin bashkiak, për me uru edhe me stimulu më tepër. Që ai merë zotim, për sëri edhe për vitin 2017, që është kampionati botënor i atletikës, të përmirësoj rekordet kombëtare edhe të zbardhin faqen e tij të shokëve edhe të qytetit tonë dashur të Shkodrës. Smailaj gjatë vitit që lan pas ka thyer rekordet kombëtare në garat e kërcimit së gjati, ku ka marrë pjesë në finalet e kampionatit evropian, ku ka zënë vendin e 9 në kontinent, dhe po ashtu ka marrë pjesë edhe në lojrat olimpike, dhe të gjitha premisat i ka që këto rezultate të larta ti përsërisë sërisht.